Superliga e basketbolit për meshkuj ka përfunduar të shtunën javën e 6 të saj me përballjen Teuta Vllaznia në Durrës. Djemtë e Detit e fituan këtë ndeshje me rezultatin 92-86. Ekipi i Teutës e bëri diferencën në gjysmën e dytë të ndeshjes, por tu rikthyer te suksesi i merituar, ndërsa Vllaznia në këtë pjesë të parë të sezonit ka 5 humbje në 6 ndeshje të luajtura. Takimi i luajtur mbrëmjen e së shtunës në Pallatin e Sportit Ramazan Njala nisi me rivalitet dhe u mbyll 20-20, ndërsa Teuta e nisi periodën e dytë duke shënuar 5 pikët e para. Vllaznia më pas fitoi teren për të marrë 11 minutëshin 17-21, duke shkuar në pushim me avantazhin 31-41. Por me rikthimin në parket, Dursakët rinisin djeshëm ndeshjen, veçanërisht në fazën sulmuese, teksa e marrin periodën e tretë 31-25, duke përmbysur mëtej 68-66 pas 30 minutësh loj. Rivaliteti vijon edhe në çerekun e fundit, me Kuqe Blut që provojnë të reagojnë, por Djemtë e Detit e menaxhojnë mirë lojen, ndërsa e fitojnë dhe periodën e 4, 24-20, duke korur suksesin e tretë në këtë kampionat. Amerikani Powell ishte lideri i takimit, duke regjistruar 42 pikë, 11 kërcime dhe 2 asistime, ndërsa Spikati gjithashtu dhe Andrews me 21 pikë dhe 11 kërcime.